përpara të kretë njën me kërkunën, smushën mi ponën, dy vojza apo se dy grone për kafone. Të meli I në thonit për një e rjumë se që është morja. Përpara organizimi I mjekishve, komplet mjekish që janë, u konën për të shkëllqymit. Se këna posën për një shpreje, nështë përgaboj, këna posë morë, këna posë tutë, I këna këmë më doktën me të veti. Unë e këmë posë 4 vlazninën, boba në ka pa dhe qërët, posë për të rahmet. Unë e vlotë malë, nuk këmë mujtë me thonë në nëmen, bejtë e ka posë emne, bejtë, pështë bejtë, po baci bejtë. E fjolla baci bejtë, po një urininë, është dyqështje që dyshme, po është fjolle nërshme, se e nërën. Së kërë me të bëshamë, së kërë të kërë I thunë I kunotës, e po një motrës, ingja, hanëm ingja, që dyqështë bukurosa, e nërën me fjolle. E së të co menën që e rinja, përshamë përgjithsi, edhone dhe krejt, I kanë qafë që të traditat, atash me I respektojnë, a I respektojnë të më shumët. Nuk e di që me thonë, po mirë, rinja është mirë të kalunën, I shodha kalunë gjithë mund mirë, po me thonë drejten pak I në shkjetë njerëzimi I ndollin se përpora të kretë dhjën me kërkunën, smushëm I ponën dy vojza apo se dy grone për kafone, se të pletë kafet janë që të përshkjenë të. Kofet e që është një, është një respekt të maj mire të eme. Një jetë maj mire dhe për vojza. Po dhe për vojza. Po qka është mas kryesoria, një dojë jemi në dojë të I kom të beqo, komunës vërtrisht. I po shqit I rahmet, kër ishte së kër të donë së të ri, shko shka me nomen. E nga boj që lafë e që dojë dhe që të meli I në thonit për një e rjumë dhe që është morja. Si të kishë morë, kur gabima gjinohës guzën me bo, se së që morëja. Sëtë pak morën e t'jenë ljarguhet dhe sene, mirë po është jetë me bukur me shkëqyshme, ndërtesa të reja në përpuna, veshë me mirë sene, pastrimi maj mirë. Dhe gjona jenë shumë matë mirë e matë kalashme ta.